për shkakun e keq administrimit. Në të dytin takim brenda pak ditësh, kritika për kryebashkiakët ishte për keq administrimin e ndërmarrjeve të ujësjellës-kanalizimeve. Kryeministri Edi Rama akuzoi drejtuesit e tyre se 1 miliard euro të investuara nga qeveria në bashkëpunim me institucionet e huaja financiare në 8 vite nuk janë përkthyer në të pasurit më shumë ujë në rubinetat e qytetarëve. Ne rrisim investimet, ju rrisni humbjet. Si kampionet e menaxhimit të keq për nga humbjet në rrjet Edi Rama përmendi Vlorën, ndërsa për mos arkëtimet Kavajën. Bashkinë e Vlorës, 78.9% humbje. Një kompani e falimentuar si një piramidë që vazhdon merr para nga shteti dhe si një lapidar abuzimi me faktin që uji është jetik dhe në rezultate të paimagjinueshme arktimi, kampione Bashkia Kavajë 31% arktim. Dhe këtu abuzimi më të madh nuk e bëjnë konsumatorët familjar. Këtu abuzimi më të madh e bëjnë bizneset. Këtu abuzimi më të madh e bëjnë hotelet. Ndërhyrja e paqë që qeveria do të ndërmarrë për të shëruar atë që Edi Rama e quajti i kancer agresiv, që i shkakton buxhetit të shtetit vetëm gropa financiare, është ndalimi i punësimeve politike nga drejtorët e ujësjellës-kanalizime e deri te specialistët. Si mundet që numri i të punësuarve në ujësjellësat e Shqipërisë është sa një armatë e në një shteti që është 10 herë më masë Shqipëria? Madje deri edhe njerëz që nuk janë fare në Shqipëri dhe rezultojnë në librat e pagave ndërmarrjeve. Kryebashkiakëve, ku ishte edhe e Shkodrës, Voltana Ademi, i paralajmëroi që të mos bëhen penges pas institucionet e tyre të varësisë nuk përmbushin asnjë detyrim. Si mundet ta drejtori i sjellësash të jenë në punë akoma? Sugjerimi im për gjithë ju do të ishte që t'i merrni masat vet përpara se sa këto pasqyra të tregojnë gjëra që të mbeten historinë e humorit edhe të satirës shqiptare. T'i merrni masat vet. Deri më 31 dhjetor të zgjedhurit të tij ka lënë afat që të verifikojnë përmbushjen e detyrimit që kompanitë guroreve kanë ndaj midisit, atë të mbjelljes së pemëve. Më pas Edi Rama kërcënoi me: "Jo vetëm do të humbasi atë biznes, po do shkoj përpara ligjit. S'ka asnjë rrugë tjetër."